politik. Po politik e ka mërë, s'kam punu asë janë nga të njukatë. Dhe a din qka, drejtësia i ka shpallë fajtor, nëse dini rastin e asaj që është ta shë bërë edhe film. U thuj, Ramos e Rama jep lek të një bjesik shqiptarëve, dhe kjo është fajtor, mos më mos ose paguj. E mbylla mua. Po më nuk e pagu. Ja ke tregu Ramos? Vali lesh. A ja ke tregu Ramos bata? Që paguën një fajtor në anglisht? Nuk flas. A ti më krahasot Gjorgj Buç me Toni Blair me Erjan Velin? Po me çka un po flas për drejtësinë. Drejtësia çish funksionon brenda një koncepti social, që nuk merren vendime me shkatërru shtetin për hir të njeriu. Nuk shkatërrohet shteti me kryetar komune, morë. O, ti, bataton. Jo, ju përkërkoni burgosin Edi Ramës. Kjo është ajo. Ramës, po e loja fatin kur thu ti. Ti e thaj që në 2004 dhe bënë mirë gjerë e mrove, mas gjeli me Ramën kokër të burgut. Kështë, unë e thash kështu. Po kështu e the? E the në nëtër mund lakosu, po jere e largë e largë. The që Rama me që është kryeministër dhe shkatërrohet shteti se këtu s'ka ku që merë, se s'ka opozit, nuk po e në burgut. Po për Erjani dhe Rama ka qenë vetë shkoj në Burgun, apo jo bëta? Apo tash, nejse. Nuk ka thua. Nuk kam më në mos flasë. Po pse më bashkia Durrësit është më pak e rëndësishme se po vjedhë Alabari se sa Tirana? Pse se rujti këtë standart spaku që mos ta prishim në këtë kryetarin e bashkisë Durrësit se na duhet, se bëhet politike ma në mërzit e Arabët. Po Vlora, aji, Leli tjetër, për tre stola, po Lushja, ishte një antartë kryesisë pëses, për 8 milion lek vjetër. Që po t'i ndash bërë nga 4 milion lek nga 3 shishe vere që pikë do a ka lartë. A e së shë shu? Lorenz. Mislimi bërtet, mua më njërë fyti. Êshtë... Të sjarojmë diçka. Emocionoha shumë ti dhe... E njërë mja fytit nuk t'vjen nga bërtit mja, vjen nga emocionet bërtit mund t'a humër zanin fare. Jo mu se po të flasë si doktor. Unë ka marru veterinar. Jo keq. Me batutë. Shui që? Kapi me batutë. Shui që vështirë me të kapi. Jo, s'ka për. Kapi t'ka. Nuk e ka nga e përtit me ime. E ka nga emocion.